Bëj qa do. Lini ti është në gjithë një hejtje. Kaq. Ju afruat si shoqe. Bravo, Ejla. Ju afruat si shoqe. Po, me godit Romeo. Dhe... Edhe po, po, zirë se më po falso. Me një rrë një vend për finale këtë javë. Kaq, a ishë në regullë me vete. Si me zirë kesh hejtje. Po, po. Edhe më në që të keqin një nga një. Si, po më shpegoni. Po më shpegoni. Si, zëmë. Sepse unë... Si, po sepse unë... jam në në binokolo, si thuhet për faktin që jam totalisht falso dhe ka disa prime që jam totalisht falso ndaj teje. Okej, okay, që reagojnë e katër Romeo, që po lui që un ka edhe un ka disa prime edhe edhe tash i del. Kjo nuk reagon në këtë gjëra. Në këtë gjë mos ti. Edi ti merr si duash, vjen keq për është thjesht në godit atë. Ma po është ti. Për çfarë të reagoj ti? Që kam kushtuar un vallën e kukshit më shtatë. Ja, ja. Apo për që ne kemi ndër të tre bashk. Ha? Apo që ajo më ka gatuar një pjatë. Apo që kjo më ka la rroba. Për çfarë? Po sakrifikosh për Romen, duhet më nxjerr keq këtë, kjo është rebi. Ku të qelloj ty është, se kështu kuptova. Ku ti ku të qelloj? Mua ata më nxjerr keq Edin. Sepse ti nuk pe, ha? Ah, okay, po. Po e mendove ti që do të nxjerr keq Edin. Unë e kuptoj, unë pastaj e kuptoj. Do më nxjerr keq. Sepse po pse hikon, mo ta flasim. Edi, është nxjerr me keq me durat e saj, po ai po insiston. Po çfarë po bëni? Mos u futo ajo gla. Çfarë po bëni? Ka po Riola me bindje këtu. Çfarë po bëni? Po që po ka me ty ti e në finale? Që do me ty a i më? Që të mos fitoj, që të mos fitoj që je fake, që një dashnin fake, ti bën loj fake. Dashnia fake të dy, të dy, të dy. Po këtë po bën pra, po për bën për mjë vendit, këtë po temi, të jeni gjë. Po të më thonë, o Lali. O Lali, po të më thonë. O Lali, po do më gjësh më, në përmjet hejti, po e bën thua? Në përmen një të emrin tim. Më vjen keq, por nuk e shoh kështu. Aso. E shoh duke përdorur të gocën. Sytë janë duke sytë mia, të mirë. Po, po, duke përdorur të gocën që vonë mua dhe del, del në konkluzion. Fare. Del në konkluzion. Zero. Tani do m'lini ta. Ja tulem. Vjen, okay. Po vjen keq, s'do të pëlqej aty, po. Si pëlqen mua? Planet e tua u prishën djalosh. Kjo më jep se është pun plan, jo, ka s'ka lidhje fare. Nuk po mendoj që ju dyja pas kanë vërtet fare. Po ti shkoj në finale, ti do më nxjerr këtë kështu. Si? Tu është vënditja, unë e kapë e kusë të vënditja, është të dy, është të falsiteti e jonë. Natë me mirë, do të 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 doni. Unë po them, qëpar kam vërre, du me ndjenë asë. Unë po them, se ti në shofun. Unë po them që Graciano do me gjujtë. Atë. Pikërisht për dashurin e tyre. Ka që shumë e tyre. Do me flisht dashurin e tyre me një losë. Kaq. Duke përdor mund. Kaq. Si trampolin. Po, po përdor ty, jam dakord. Është pare evidente. Pare evidente. Që ti ja bën rrobën vetë, se i di, do më që ti e një njumja në të mes, kësë diskutohet, të që ti nuk je këtu. Ti brother ju të dojtë pikërisht, ditën që ti lojtë. Po që ti je dras nga në mende e kokës... A, o, e gla, mos ja fut kokë. Shtetë. Votlan.